Në rrugën dëshmorët e kombit në Ferizaj, saktësisht nga kisha dhe gjamia, deri tek teatri Adriana, ka nisur të rregullohet trotuari. Drejtori i shërbimeve publike në Ferizaj, Arben Halili, tha se punët do të kryhen shumë shpejt, meq bizneset janë të mbyllura dhe qarkullimi njerëzve është më i reduktuar për shkak të situatës me koronavirusin. Është një kohë e mirë për këtë punë, sepse kemi pas problem momentin kërë kemi diskutu për riparim të këtyre dy trotuarve, për shkak që mund të bëjmë pengesa bizneseve. Mirë, po në këtë fatkeqësi, domthonë është një fat i mirë, sepse në këtë rast jemi duke shfrytzuar këtë mungesë të punës së bizneseve për shkak të virusit. Andaj po mundohemi me ritëm maksimal me kry sa më shpejt që është e mundur momentin e parë që fillojnë me punu biznese, domthonë trotuarit jetë i rregulluar. Po pikërisht në të dy anët e rrugës, deri te rreth rrotullimi i vogël tash te xhamia, në këtë rast edhe te gisha, deri te rreth rrotullimi i madh te policia. Pastaj do të vazhdojmë në pjesën e poshtme të qytetit, nga Keci, sidomos anën ka është objekti Kecit, deri te kryqëzimi te furra e Mikelit. Domthonë këto kanë qenë trotuarët më të dëmtuar në komunën e Ferizajt, andaj kemi po të arsyeshme që të riparohen dhe të rregullohen. Njëjtën kohë jemi të shqyrtu mundësi nëse ka nevojë me shtu shtylla të ndriçimit publik, nëse ka nevojë. Nëse jo, atëherë do të mbetin këta ekzistues. Po ashtu edhe është bërë vlerësimi edhe për dronjët dekorativ, do të ri mbjellin dronjë të ri dekorativ. Po, këta veç do të largohen, janë duke u largohen një pjesë e tyre, sepse në kuptimin e emergjencave dhe në kuptimin ekologjik edhe ambiental nuk janë dronjë të cilët i korespondojnë rrugëve të qytetit dhe të sheshave. Halili tha se gjatë rregullimit të trotuareve do të krijojnë kushte për lëvizje edhe për personat me nevoja të veçanta. E keni pa edhe ju vetë që veç kemi filluar me riparim të rrugëve kryesore të qytetit. Po them, peshfrytëzojmë këtë fatkeqësi me qëllim që mos kem pengesa në qarkullim shumë, andaj kërkoj mirëkuptim dashur edhe nga ata pak qytetarë që lëvizin për shkak të mundësisë që mund t'ju pengojmë. Njëjtën ku jemi në dakordim edhe me shoqatat Hendiferit dhe Hendikusin, mundësisht që ku kam pas pengesa gjatë lëvizjeve, me i marë parasysh edhe çështjet e tyre, andaj jemi në koordinim plot dhe po besoj që do të bëhet një punë mirë. Rregullimi i trotuareve në këto pjesë të qendrës së qytetit, buxhetit të komunës do t'i kushtojë rreth 60.000 euro.